Si pas raportit të PISA-s, 2022 është vërejtor me pak përfshirje prindrëve në progresin e femive në krasim me vitin 2018. Psikologu Altinika thekson se është shqetësues fakti i ulljes e interesit të prindrëve për ndjekur femijet e tyre në shkolla. Këtë thotë që prind janë duke humbur interesin për ndjekjen e fëmijës tyre, qoftë në aspektin edukativ, qoftë aspektin sjellor, sjelljes, edukatës tyre, dhe ne po vëmë re gjithmonë më shumë një shkputit të këtij raporti fëmi-prind, që është garancia absolute një edukimi të shëndetshëm. Ndërsa bashkëpunimi mësues-prindër është shumë i rëndësishëm për mirëqenien e fëmijës dhe për një proces të suksesshëm mësimor. Ka tjetër shkollat, të paktën 5-10 minuta të parë të orës mësimit harxhohen që me vuçetësi në klasë. Duhet të jenë orë të cilat jepen dedikohen procesit mësimor. Që do thotë, edhe mësuesat kanë një detyrë shumë të vështirë. Unë besoj që detyra kryesore është asaj që ne quajmë shoqëria vogël, që është e familjes së prindërve. Publikimi i rezultateve të testit PISA 2022 tregon në përgjithësi një rënje të paprecedentë të performancës së nxënjes në gjithë vendet ku bë ky testim, krahasuar me vitin 2018.